Më ka tregu komandanti i batalionit të dytë brigadës 132, Çaush Qelaj, më tha: "Adem, që kështu, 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 bënë i fort", tha se është vra Syla. Syla në kom pas pikë dobt. O konë edhe një pioni, po familja e tij ka pas besim shumë mua dhe gjithmonë më kanë thonë: "Adem, kujdesu për Sylën." Kujdesu, edhe e ndi pak përgjegjës, ndoshta. Edhe sot e kom atë, ajo peshë edhe sot më rrinë në shpirt, se më kanë besu. Syla u vra në mes vllaut tem, edhe në mes djalit të aq vet. O konë në mes tyne dyve, e ka kapë plumi, do më thonë në mes tyne dyve, edhe është vra. Të nesërmen kur më ka tregu mu Çaushi, tha është vra, qështu Syla, qysh është vra, tha, Syla është vra, tha dhe e kem vorros në Maznik, më tregoj sakt në cilën vend. Edhe u qova me shku. Thash du me shku e po vorrin e Sylës që qysh. Nuk më isha as me besu që e vra Syla. E kom gjetë vorrin e tina edhe kom kajtë sikur thmitja të vorrit ti. Mu hedh ke me shplu se nuk isha me besu që është Syla. Ishte 16 vjeç. 16. 16.